Nga qyteti Kuçovës, kryeministri Berisha është ndalur përsëri në vendimin e Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave, duke theksuar se ky vendim ishte përgjigja e merituar nga Europa dhe një vlerësim i madh për reformat e qeverisë. Sipas kreut të qeverisë, vizat janë një përgjigje ndaj të gjitha atyre që me ngujimin e bulevardit të shoqërisë ishte i pranishëm të prente në qytetin e vetë të qeverisë. Populli i Kuçovës dhe Shqipërisë në 8 nëntor do të gëzojnë së bashku liberalizimin e vizave. Por populli i Kuçovës, në veçanti populli i Kuçovës i Perëndisë dhe Gozares, do të festojë së bashku në 8 maj, për herë të parë, në 14 vjetë qeverisje të Partisë Socialiste Lokale, Bashkia e Kuçovës, Komuna Perëndi, Gozares do të kthehet në blu. Donde si pleta për demokraci të sali Berisha, kur mi e rriti moj Julia me Visha me tro. Dhe i sa donde si pleta për demokraci, donde si pleta, ku mi e rriti moj Lulia e halit, me nati nati tropoj te asem ajdari. Ku mi e rriti moj Lulia në rritisham ne tropoj. Po mbas qivit e gjysëm, për të kapi Sarandën e Tirokastën,
shohen. 4 mandate do të merren në 2013 pret par në Partia Demokratike. Roft kryeministri Sali Berisha. Sali Berisha. Grazë burrat punëtor të komunën Shatllakut dhe të gjitha komunave të Beatit do kenë mbështetjen më të fuqishme të qeverisë shqiptare në mënyrë që të disponojnë infrastrukturën më moderne, si ku dhe në kemë gëzuar rrugën dhe ju premtoj se do mbështetë çdo projekt pas një lloj dallimi, pas një lloj hezitimi, do bëjmë gjithçka të lehtësojmë jetën tuaj.